محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha falenderimet, lavdërimet, adhurimet i takojnë vetëm Allahut të mënduar. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i tij i fundit. Të nderuar vëllezër besimtar, festat tona si besimtar, si musliman, nuk janë pa përmbajtje, nuk janë pa motiv, nuk janë pa arsye, nuk janë pa udhëzim. Janë festa që burojnë nga ngjarjet e mëdha, që burojnë nga sakrifica, që kanë karakter hyjnor, me udhëzim të pastër, që Zoti xhallahu ala u kujdes për njerëzit, që ata mos të bredhen, mos t'ja huqin rrugës, andaj dërgoj pejgamber në vazhdimsi, që ata t'jenë shembulli jon, që ata t'jenë modeli jon në gjitha fushat e jetës tonë. Edhe kjo fest e Kurban Bajramit, që kemi dalë sot së bashku, në këtë mënyrë kaq masive, kaq impozante, kaq të bukur, ta shënojmë në mënyrën si na ka mësuar Allahu te bareke ve teala, ndë lidhet me një ngjarje madje me më shumë se një ngjarje madhore që realisht është realizuar përmes një njeriu të madh dhe familjes së tij të organizuar, që ishin shembull për brezat që erdhën pas tyre. Kur përmendet Bajrami i Kurbanit, të ndërrullëzër, mendja shkon tek Qabeja, mendja shkon tek haxhilerët, nga se pikërisht në këto ditë zbatohen dhe kryen ritualet e haxhit. Për te i kësaj, kur përmendet Bajrami i Kurbanit, edhe vetë emrin si e ka, përmendet Kurbani, një sakrificë modeste, simbolike, që robi e bën si falëndrim dhe mirënjohje në raport me Zotin e tij, dhuruesin e begative dhe kujdestarin e posaçëm, që Zoti xhalla xhelal na ka mësuar si duhet të adhurojmë dhe falenderojmë. Andaj edhe në rastin e parë me Qabën, edhe në rastin e dytë me Kurbanin, ngjarja lidhet me Ibrahimin alayhi salam. Ky njeri kaq i rëndësishëm, kaq me peshë, ky personalitet që nuk duhet asnjëherë të anashkalojmë, nuk duhet asnjëherë të jemi indiferent ka mësimeve dhe udhëzimeve që ai la vetë dhe me familjen e tij. Edhe në rastin e Qabës, edhe në rastin e Kurbanit, të ndërlozër, aktiv ishte Ibrahim alayhis salam, por jo vetëm. Ishte aktiv me familjen e tij. Prandaj mesazhi përmbledhës i Kurban Bajramit, duke inkuadruar në këtë mesazh ngjarjen e madhe të haxhit dhe ngjarjen e rëndësishme të Kurban Bajramit, është mesazh për familjen. Është mesazh për këtë institucion kaq të rëndësishëm, e i cili fatkeqësisht kohëve të fundit luftohet më të madhe. Ka agjenda dashakeqe, fushata të rrezikshme që synojnë çmontimin e kësaj familje, që synojnë rënimin e kësaj familje, që synojnë mos funksionimin e duhur të kësaj familje, që synojnë mbjelljen e një kaosi brenda kësaj familje, shkputjen mes të kaluarës, të tashmës dhe të ardhmës. Prandaj të nderuar vëllezër besimtar, nuk duhet asnjëherë të jemi të pavëmendshëm, neglizhent, mbyllur kashi rreziqeve të tilla. E veçanërisht në kohën tonë, e veçanërisht kur kemi situata sikur se Kurban Bajrami, të marrim mësimet e duhura, të marrim udhëzimet e duhura, duke pas të qartë modelin tonë, të ecim drejt ndërtimit të një familje të ndërtuar, të strukturuar dhe organizuar mirë si duhet. Në kuadër të kohës së shkurtër që e kemi, më lejoni që të përcjelli disa mesazhe të rëndësishme nga familja e Ibrahimit alayhi salatu wassalam për gjitha familjet tona. Ibrahimi alayhi salam, të ndërozër, gjatë tërë kohës me familjen e tij,
prioritet, në epicendër të kujdesit e kishte Allahun te bareke ve teala. Besimin në Zotin xhallahu xhelalu. Kjo është bërthama e ndërtimit të familjes. Kjo është imunizimi më i suksesshëm për familjen, ku ka besim, ku ka udhëzim, ku ka fetari, ku ka adhurim, ku Allahu është i pari, ku Allahu është më i rëndësishmi, nuk ka rrezik për atë familje. Ibrahim alayhi salatu wasalam braktisi familjen në një lugin të braktisur, në një lugin realisht që s'kishte njerëz, madje lugin e pashpresë tërësisht. Çfarë tha Ibrahim alayhi salam? Rabbana li yuqimu s-salat. O Allah, tërë këtë sakrificë, tërë këtë që po e bëj, është që të falet namazi, të adhurohesh ti, nga se ti i pari, ti e prioriteti dhe ti e më rëndësishmi. Pra e të ndërozër, për shumë familje, më rëndësi tash më ka standardi jetës, luksi, qefet e tjerve, knatësia që ka thujnë të tjeret, a ju pëlqem apo që pëlqem, si do dukemi të këtë tjeret e kështu më radhë. Ndërsa Allahu xhallahu ala shpeshherë nuk është farë në agjendën e interesimeve të tyre. Prandaj një familje kaq e dobët let shkatërrohet dhe let përmbyset dhe let humb funksionin dhe produktivitetin e saj. Prandaj Ibrahim na mësoi që familja ndërtohet mbi bazën e besimit në Allahun te bareke ve teala, udhëzimeve të tij, e që pas kësaj vjen edhe hapi i ditë i ndërtimit të familjes dhe i ruajtjes, e që nuk kupton ndarjen e kompetencave dhe përgjegjësive. Nuk ka ndërhyrje. Çdo kush i ka kompetencat, i ka përgjegjësitë dhe roli i familjarëve nuk është të luftojnë njëri me tjetrin, nuk është që të konkurrojnë mes vete kush po e merr udhëheqjen e timonit të familjes, por roli i çdo kujt është ta plotëson tjetrin, që duke u plotësuar ta organizojmë familjen dhe ndërtojmë si duhet. Sikur që tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Çdo kush është përgjegjës dhe ka diçka në kompetenca dhe ka diçka në përgjegjësi. Andaj çdo kush ka më dhon përgjegjësi dhe llogari tek Allahu në bazë të kompetencave dhe përgjegjësive. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam detajzoi këto përgjegjësi dhe tha, burri njeriu është përgjegjës për familjen e tij dhe ka më dhon për këtë llogari për Allahut mënduar. Dhe gruaja është përgjegjëse për familjen e saj dhe ka më dhon për këtë llogari tek Allahu te barekuhu teala. Andaj burri nuk i konkuron gruas, i ka detyrat e veta, po as gruaja nuk i konkuron burrit. Burri nuk tenton asnjëherë të jetë sikur se gruaja, e as gruaja nuk tenton asnjëherë të jetë sikur se burri, nga se i kanë përgjegjësi të ndara në bazë të natyrës që i kanë dhe kompetencave që u ka dhënë Allahu te barekuhu teala. Prandaj Ibrahim alayhis salam na mësoi se kush është qëllimi final, kush është më kryesor në jetën tonë, si duhet të ndajmë kompetencat, dhe na mësoi se një familje organizuar, një familje ndërtuar, nënkupton bashkëpunim të ndërcjellë mes anëtarëve. Ibrahim alayhis salam e ndërtoi çapën, po me kë ndërtoi? Vet? Jo, nuk e ndërtoi vet, e ndërtoi me djalin e tij Ismailin. Prandaj bashkëpunuan babë e birë, e ndërtuan këtë shtëpi të shenjtë që sot është pikëqëllimi të gjithë besimtarëve, veçanërisht në kohën e haxhit. Para se me u rrit Ismaili, u desh me dërgu familjen tek vendi ku ka mundëtu Qabeja, në Mekë, të braktisur, pabanuar ishte në atë kohë. Mirë, si a doli në këtë mision, në bashkëpunim me gruan e tij, Haxheria radhiyallahu ta'ala anha. Haxheria është një autoritet, një personalitet pa anashkalueshëm në rrëfimin për Ibrahimin alayhis salam dhe familjen e tij. Prandaj duhet bashkëpunim, duhet mirëkuptim, duhet vlerësim, duhet mirënjohje që të kemi familje funksionale. Të ndërozër, nga udhëzimet e Ibrahimit alayhis salam gjithashtu është edhe krahas dozë përgjithësive, bashkëpunimit, është edhe që familja e fuqishme përballë sprovave dhe telasheve, që bashkë t'ja dalin, nga se ballafaqojnë me stuhi të shumta, probleme të llojshme. Nëse nuk jemi bashkë, unik, nuk mund t'ja dalin përballë stuhive të tilla. Ibrahim alayhis salam u urnua me thirr djalin, është e vërtet, ishte sprovë e madhe, po vet nuk do t'ja delte. Ishte gjithashtu përkrahja e djalit i cili tha, ja ebeti if'al ma tu'mar. O baba im, bëj atë që i urnuar, nga se kime më gjithë mu bashkëpunues dhe durimtar në këtë që ti e sprovuar. Është sprovë vërtet, por duhet durimi përbashkët familjar për t'ja dalë në sprovat e dunjas. Pavarësisht a kanë të bëjmë me aspektin ekonomik, shëndetësor, apo çfarë do sprove tjetër nga sprovat e rëndomta të jetës tonë.
Mbetet familja e Ibrahimit alayhis salam një shembull i fuqishëm për neve, një frymëzim i vazhdueshëm për familjet tona. Po mbi gjitha të ndërrozër, për të jetësuar gjitha këto dhe për të qenë Ibrahimi alayhis salam dhe familja i shembull për neve, duhet të jemi të vetëdijshëm për rolin e familjes, të kujdesshëm dhe të jemi të gatshëm ta mbrojmë e ndërtojmë familjen ashtu sikur që duhet. Dhe është Allahu xhallahu ala që në familjet tona të mbretëron dashuria, respekti, bashkëpunimi, të jemi familje të fuqishme që i përballim gjitha sprovat, gjitha stuhit, gjitha goditjet, nga se kur kemi familje të fuqishme, kur kemi familje të shëndoshme të organizuar, do të kemi gjithashtu edhe një shoqëri të tillë. Allahu xhallahu ala na ruajt nga çdo fushat dashakeqe, nga çdo agjend e cila synon rënimin e familjeve tona, shkatrimin e familjeve tona, përçarjen mes familjeve tona, dhe është Allahu që të mbretëron familjet tona rahatia, paqja, siguria, dashuria dhe gjithë ato që na i kërkoi Allahu dhe na mësoi si arrihen përmes shembujve të caktuar sikur se ishte Ibrahimi alayhis salam dhe familja e tij. Allah na fal mëkatet tona, Allah na përmirësoj gjendjen për të mirë dhe na udhëzon në rrugën e drejtë. Kërkoni falje nga Allahu, nga sa Allahu është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tammu taslim ala khairi khalqillah ajma'in nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Të nderuar vëllezër besimtarë, familja është shumë e rëndësishme. Familja është shumë më e madhe se që të mjaftohemi me një ligjërim të shkurtër, me një bajram, por duhet të jetë në agjendën tonë të përditshme, duhet të jetë prioritet për secilin prind, për babë, për nonë, ndërtimi i dur i familjes, për fëmijët, kujdesi për familjen. E jo ta anashkalojmë, jo të kemi tjera prioritete, të jemi syqere të vëmendshëm, mbi çfarë baze po ndërtojmë familjen. Cila është agjenda e familjes tonë? Ku është Allahu në familjen tonë? Ku është Muhamedi alayhis salam si model e shembull në familjen tonë? Pastaj edhe obligimet që i kemi karshi fëmijëve tanë, të afërmëve tanë dhe popullit e vendit në përgjithësi. Njësia matëse e një të ardhme që e preti shoqëri bëuni të bindur se është familja. Dhe njësia matëse e një familje të ndërtuar si duhet është individi i shëndosh. Kur kemi individ të ndërtuar si duhet, të strukturuar si duhet, të edukuar si duhet, të kompletuar sa duhet, kemi familje të shëndosh gjithashtu. Dhe pastaj me familje kemi shoqëri të shëndosh. Ky është ndërtimi i dur dhe këtë duhet ta synojmë. Dhe ky është ndërtimi esencial, ndërtimi i familjeve tona, pastaj i tërë asaj që ka të bëj me tokën e me dheun e me vendin tonë në përgjithësi. Le të mbetet Ibrahimi alayhis salam të nderuar shembulli joni, të ndjekim rrugën e tij dhe të shmangim çdo shembull tjetër, çdo model tjetër i cili është në kundërshtim, në shpërputhje me modelin, me udhëzimet, me mësimet që solli Ibrahimi alayhis salam. Sot fatkeqësisht tentohet që të imponohen, që të prezantohen forma të ndryshme të familjes, të ndërtimit të familjes, por që fatkeqësisht nuk janë në përputhje, nuk janë absolutisht në njëjtën vijë me Ibrahimin alayhis salam dhe familjen e tij. Çdo udhëzim, çdo shembull, çdo model, çka do qoftë tjetër që nuk është në përputhje me standardet, me kriteret e familjes së Ibrahimit alayhis salatu wassalam, ne si besimtar, si ndjekës të rrugës së Ibrahimit alayhis salam dhe Muhamedit alayhis salatu wassalam, duhet të refuzojmë. Bazë për ne mbetet Ibrahimi alayhis salatu wassalam, e mbi gjitha Muhamedi alayhis salatu wassalam, nga se Allah e ka dërguar shembull për neve, andaj edhe ai ishte shembull për familjen i cili tha qartë dhe drejt: khairukum li ahli. Më i miri në mes në juaj, më i zgjedhuri, më i kompletuari është ai që është më i miri në raport me familjen e tij. Të bëjmë të mirë me njëri tjetrin, të kemi me të vërtetë një zemër të pastër, të kemi një ambient të qetë familjar, ku bajrami e ka kuptimin e vet, ku mirësia e ka kuptimin e vet, ku begatia e ka shijen e vet, madje edhe sprova e ka kuptimin e saj, e ka goditjen që ja japim bashkarisht me antarët e mbetur të familjes. Allah na i ruajt familjet tona, Allah na e mbrojt familjen,
Allah na ruajt nga çdo gjë të shakëqe që synon me rrëzu babën, me rrëzu nonën, me eliminu babën dhe nonën nga jeta e përditshme. Dhe është Allahu xhallahu ala që si prind të vetëdijsohemi për detyrat, obligime që kemi në raport me edukimin e fëmijëve tanë, jo vetëm ushqimin e tyre, duke mbushur barkun dhe veshmbathjen në dukën e jashtme, po ta ushqim mendin e tyre me dije, zemrën me edukat, sjelljen me moral të mirë e kështu me radhë. Në ndihmoft Allah në këtë rrugtim, e bëft Allah që të presin edhe bajrama tjerë, në situata, në familje, edhe më ndërtuara, edhe më të organizuara, edhe më bashkëpunuese, dhe familje më produktive, më kontributëse për vendin, adheun dhe popullin përgjithësi, në emër të Zotit xhallahu ala dhe duke ndjekur gjurmët e Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Të ndërvëzër, më lejoni që edhe pse ceremonia përfundon me duan, por nga ky vend, në këtë moment, të rëndësishëm për neve dhe në këtë qast, do me thënës për neve, pasi që përfunduam namazin dhe përfunduam hutbën, bleni që gjithë dhe t'ju uroj për bajramin e kurbanit, e gëzofshi me familje, me vitet gjata, në shëndet, në rahati, në mirëqenje, në bashkëpunim familjar, ashtu sikur që e gëzon shpirtin e çdo njeri në dunja, e kënaqë Zotin xhallahu ala e na bën faqebar ditën e gjykimit. Allahu na përmirësoj gjendjen, në rujtë Allah nga çdo e keqe, e bëftë Allahu te barekote që gjithmonë t'jeni shëndosh, rahat e mirë. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله